Unë jam me Babaçi, vi nga Bologna. Kam ikur që studente, pastaj mbarova dhe ngela atje. Dëshira e madhe, dëshira për të kthyer në Shqipëri është shumë e madhe. Ndaj dhe marrim pjesë nëpër samite, sepse presim gjithmonë një dritare të hapur nga toka mëmë për të kthyer, që të futemi, të na hapi derën. Trama e këtij samiti është shkruar shumë bukur. Si ai regjizori që shkruan tramën shumë të bukur, dëgjojmë narrativat, po mungojnë aktorët kryesorë që është diaspora. Ky është samiti i diasporës. Dhe mendoj se përveç hapjes, që fjala detyrimisht duhet t'u jepet ministrave, kryeministrit, presidentit, aktorët kryesorë jemi ne. Unë kam shkruar dhe personalisht për të folur, doja që të bëja një diskutim, dhe nuk m'u dha e drejta e fjalës. Kështu që duhet t'i mbarojmë këto filmat e bukur, që ne vetëm dëgjojmë, por ne aktorët kryesorë nuk kemi të drejtën e fjalës. Kjo është njëra. Si puna ime që kemi, unë kam mbaruar 3 fakultete në Bolonjë, kam 2 specializime, si unë dhe shumë të tjerë këtu që vim nga Bologna. Kemi kërkuar shumë herë dhe kontakte të hyjmë, të japim kontributin ton, sepse unë punoj 14 orë në ditë në kuesturën e Bolonjës, në shërbim të një shteti të huaj, po unë mund të bëj dhe 20 orë, po për vendin tim, dhe jam në vendin tim, sepse kam investuar unë për përgatitjen time. Nuk ka investuar Shqipëria. Kjo është gjëja e parë. Nuk kam vend ku të flas. Eko pse Me shumë kënaqësi. Dua të shpreh atë që kam, Absolutisht, patjetër. Për ndryshe ne ngelemi vetëm numra. Unë nuk bëj biletën të vi që andej këtu për të qenë thjesht një numër që mora pjesë. Nuk funksionon kështu. Ju jeni larg realitetit, flas për politikanët. Jeni larg realitetit. Ju nuk jeni afër me ne. Ne duam të kthehemi në vendin ton. Dhe këto panelet e ndara nuk janë mirë. Ku ishim atje të gjithë secili, gjithë ne aktorët që jemi kryesorët, duhet të flasim, të sjellim problemet, në qoftë se duam konfronto. Jo që unë vi këtu, vetëm dëgjoj politikanët. Narrativa është shumë e bukur, po ju nuk e keni idenë çfarë do të thotë sakrifica, çfarë do të thotë të mbarosh shkollën andej, kur ne kemi punuar 14 orë në ditë dhe gjithë natë venim në biblioteka duke studiuar, pasi përkrahje dhe pas një ndihmë. Hapni dyert, sepse Shqipërisë nuk i mungon truri. Keni mbyllur dyert të gjithë personave që janë të përgatitur. Zoti Taulant Balla, je i pari që je larg, je larg, shumë larg realitetit. Votën mund ta kalosh dhe 4 vjet të tjera, por në histori duhet të kesh një emër, sepse jemi të gjithë vetëm di pasazho në këtë botë. Okej, duhet të lëmë një emër, jo vetëm të vidhni edhe të siguroni njerëzit tuaj. Faleminderit, mirë se keni ardhur të gjithë. Do doja që ta filloja fjalën time me një kujtesë të një miku të veçantë të shqiptarëve që u nda nga jeta pak ditë më parë, Eliot Engel, veprën e të cilit besoj që duhet ta përshëndesim gjithë me një duartrokitje të madhe. Jo pa shkak e kujtova kongresmenin e shqiptarëve, si quhej Eliot Engel në Po mirë, Kongresin Amerikan për shumë vite me radhë, sepse mendoj që Engel ishte një shembull, edhe pse nuk ishte shqiptar, por bëri atë që një shqiptar do ta kishte bërë nëse do ta kishim një kongresmen. Kryetari i Kuvendit përmendi faktin se në këto zgjedhje të radhës amerikane, vetëm në shtetin e Michiganit konkurrojnë për Kongresin Amerikan 3 shqiptarë në primaret e partive tyre dhe shpresoj deri në fund edhe në fund të garës. Dhe ky është një arritje e madhe jona, duke shpresuar që do të kemi një kongresmen shqiptar në Kongresin Amerikan dhe pse jo, ndoshta më vonë edhe një senator. Ndërkohë që në këtë sallë të zbukuruar sot kemi një numër të konsiderueshëm shqiptarësh të cilët janë të zgjedhur në pushtetin vendor, apo dhe në parlamente të vendeve ku shqiptarët jetojnë në 35 prej tyre që sot janë përfaqësuara në këtë samit. Shoh Ervin Ramaliun i zgjedhur vendor, i cili mban edhe shiritin e nderit me flamurin italian dhe poshtë ka edhe kravatën me flamurin shqiptar. Çohu ta shohim çik atë. Mos e mbaj fshehur flamurin. Tregoje. E përmenda sepse kam qenë dhe e kam vizituar atje. Është një shembull i mirë se si një shqiptar i zgjedhur në një organ të pushtetit vendor në një prej komunave të Italisë Veriut, është edhe si një pikë reference për gjithë shqiptarët që kanë një hall apo një problem në atë zonë. Ky duhet të jetë dhe modeli, ky duhet të jetë modeli ynë se si ne arrijmë të krijojmë një rrjet të gjithë shqiptarëve të zgjedhur kudo në botë, të cilët përveç punëve të përditshme që lidhen me detyrën që kanë, duhet mendojnë se çfarë bën gjatë asaj dite për Shqipërinë, për Kosovën, për shqiptarët e Maqedonisë Veriut, të Malit të Zi apo të Luginës Preshevës. Sepse kjo është, kjo është modeli që në fakt nuk, nuk po e shpikim ne. Vende tjera që nuk dua t'i përmend, e kanë diasporën e tyre avokatin më të mirë dhe më të madh të çështjeve tyre kombëtare. Dhe mendoj që nga ky samit i katërt i diasporës, një prej gjërave që duhet ta mendojmë për samitin e pestë dhe kohë kemi boll deri atëherë, të krijojmë edhe rrjetet tona të të zgjedhurve, të deputetëve, pra anëtarëve të parlamentëve, por dhe të të anëtarëve të grupeve të këshilltarëve në të gjitha njësitë e qeverisjes vendore. Janë dy organizime të cilat do të na bënin më mirë për të qenë më të sinkronizuar me njëri tjetrin. Shoh këtu një prej miqve tanë, Shuaipin, i zgjedhur në Parlamentin e Serbisë. Unë e di shumë mirë se sa e vështirë ka qenë gara herën e fundit, apo jo Shuaip? Dhe një prej arsyeve është që ne shqiptarët nganjëherë nuk dim të kuptojmë që kur vjen puna për çështje kombëtare duhet të bëhemi bashkë. Do të kishte qenë më e thjeshtë për Shuaipin nëse do të ishte vetëm një kandidat shqiptar, po pastaj kur fillum të ndahemi, gara na u bë më e vështirë se sa duhet. Edhe pse e dinin gjithë se i vetmi që mund të zgjidhej ishte vetëm Shuaipi, apo e kam gabim. Dhe prandaj mendoj, mendoj që ka ardhur koha që të mendojmë edhe në këto vendet e tjera ku garojmë. Muharrem Saliu kandidoi për Parlamentin Evropian. Nëse shqiptarët e katër rajoneve të Italisë do të ishin bërë bashkë më mirë se sa u bën, ne do të kishim një anëtar të Parlamentit Evropian. Por nuk ia arritëm dot, sepse nuk u bashkuam dot aq sa duhet. Edhe prandaj duhet kujtojmë gjithmonë atë mësimin e Skënderbeut se bashkimi bën fuqi. E prandaj mesazhi i këtyre samiteve të njëpasnjëshme diasporës sonë është për t'u bërë bashkë. Në fund, padyshim që duhet them dhe diçka sa i përket pjesës së përfaqësimit të diasporës në Shqipëri. Zgjedhjet e fundit ishin një fitore e madhe e demokracisë sonë, e cila ishte e cunguar për 35 vite me radhë, sa kohë që ata që janë motori i ekonomisë sonë prej shumë vitesh, diaspora, nuk merrnin dot pjesë në zgjedhje. Koha ishte e shkurtër ndoshta nga fundi i korrikut të 2024-ës deri kur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve bëri gati gjithë infrastrukturën, por e vërteta është që më shumë se 300.000 shqiptarë në diasporë shfaqën interes për të bërë pjesë e zgjedhjeve, 248.000 prej tyre u regjistruan e plot 202.000 prej tyre e dërguan zarfin me fletën e tyre të votimit. Rezultati i zgjedhjeve ishte i rëndësishëm, po më e rëndësishme ishte fakti se shqiptarët në diasporë votuan. Në 2029, kur shqiptarët e diasporës do duhet votojnë përsëri për parlamentin shqiptar, kemi kohë mjaftueshmërisht për t'u përgatitur. edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të lejuar më shumë kohë. Dhe natyrshëm që partitë politike duhet t'i japin më shumë hapësirë përfaqësimit të diasporës. Unë jam shumë krenar si pjesë e shumicës parlamentare që brenda në grupin tim parlamentar të kem prej atyre që erdhën nga diaspora, konkuruan dhe fituan dhe janë anëtarë të Parlamentit të Shqipërisë. Por më shumë duhen përfaqësues nga diaspora në Kuvendin e Shqipërisë, sikurse më shumë shqiptarë duhet t'i mbështesim kudo që ata jetojnë, të jenë përfaqësues të vendeve ku jetojnë, por dhe përfaqësues të Shqipërisë dhe të çështjeve tona kombëtare. Besoj që këto dy orientime dhe këto dy drejtime kryesore duhet t'i kemi pjesë të një qasje të re për më shumë përfaqësim të shqiptarëve kudo që ata jetojnë. Rroftë Shqipëria, rrofshin shqiptarët kudo që jetojnë. Faleminderit. Faleminderit zoti Balla. Tashmë do të ftoj për fjalën e tij të fundit, që më pas të vijojmë edhe me pyetje përgjigje, zotin Enkel Rexhepi, kryetar i Këshillit Kombëtar Shqiptar. I nderuar kryetar i Parlamentit të Republikës së Shqipërisë, i nderuar kryetar i Parlamentit të Maqedonisë së Veriut, i nderuar zëvendëskryeministër të Malit të Zi, i nderuar deputeti Balla, të nderuar bashkëkombas. Në arkitekturën e fjalës politike ka nocione që nuk janë thjesht përkufizime, por orientime. Kur flasim për diasporën, flasim për një realitet të largët. Flasim për një pjesë jetike të kombit tonë. Diaspora është forcë kombëtare. Ajo ruan identitetin, gjuhën dhe lidhjet me atdheun edhe larg kufijve. Diaspora është edhe forcë ekonomike. Ajo ka mbajtur dhe vazhdon të mbajë gjallë familjet dhe zhvillimin në vendet tona. Diaspora është edhe forcë sociale. Ajo ndërton ura, krijon mundësi dhe përfaqëson kombin tonë në arenën ndërkombëtare. Por për ne, shqiptarët e Luginës së Preshevës, diaspora është edhe më shumë se kaq. Ajo është mbështetje, është zë dhe shpeshherë është shpresa për të ardhmen tonë. Shqiptarët e Luginës së Preshevës janë një komunitet autokton në Serbi, për të cilin demokracia përfaqësuese mbetet një sfidë në praktikë. Dua të ndalem shkurt në disa çështje konkrete, që përcaktojnë jetën e shqiptarëve në Luginën e Preshevës. Së pari, pasivizimi i adresave. Një fenomen që po prek shqiptarët e Luginës së Preshevës, duke i privuar nga të drejtat bazë, nga vota, prona, deri te qasja e shërbimeve publike. Përmes këtij procesi administrativ, në praktikë po ndodh një zvogëlim i pranisë së shqiptarëve në regjistrat shtetërorë, i cili prodhon pasoja e si pasojë po ndodh spastrimi etnik përmes mjeteve administrative. Kjo praktikë kërkon trajtim urgjent dhe serioz institucional. Së dyti, mosnjohja e diplomave. Një i ri që diplomon në Kosovë kthehet në Luginë dhe përballet me një realitet të padrejtë dhe shumë të hidhur. Diploma e tij nuk njihet nga shteti serb. Pra kemi plot 18 gjenerata që nuk i njihen diplomat dhe ata detyrohen të emigrojnë. Mosnjohja e diplomave nuk është një mosmarrëveshje teknike. Është një embargo ndaj së ardhmes. Është ndalimi i mobilitetit real për një brez të tërë. Është një ndërprerje e vijimësisë dhe dijes e dinjitetit. Në një botë ku diploma është çelësi i integrimit, këtu në Luginë të Preshevës ajo kthehet në dëshmi të përjashtimit. Së treti, ekonomia dhe mbijetesa. Gjendja ekonomike nuk është e thjeshtë në Luginë të Preshevës. Është një iniciator zhvillimi. Është faktor i shpërnguljes. Pra Presheva ka mbi 75% të papunësisë. Sipas statistikave zyrtare të Serbisë, renditet ndër komunat më të varfëra në Serbi. Ndërsa së katërti janë marrëveshjet. Pala shqiptare që qeveris në Luginë të Preshevës ka tre marrëveshje të nënshkruara me qeverinë e Serbisë. Por asnjëra prej tyre nuk është zbatuar edhe pse ishin nënshkruar para faktorit ndërkombëtar. Kjo dobëson besimin dhe vë në pikëpyetje seriozitetin institucional të vendit. Së pesti, bllokimi i fondeve nga Republika e Kosovës dhe Shqipërisë. Në praktikë kemi rastet ku fondet e dedikuara për Luginën e Preshevës janë bllokuar ose penguar në zbatim. Kjo ka prekur drejtpërdrejt bujqit e Luginës së Preshevës, të cilët sot përballen me pasiguri dhe mungesë të mbështetjes që u takon. Në të njëjtën kohë janë prekur edhe sektori më i ndjeshëm, i cili është arsimi. Janë prekur nxënësit e shkollave fillore, kur fondet e destinuar për ta janë bllokuar, duke ndikuar drejtpërdrejt në kushtet dhe mundësitë e tyre për mësimdhënie. Dhe kur bllokohet mbështetja, realisht bllokohet zhvillimi. Prandaj sot kemi dy shtete shqiptare, ku Republika e Kosovës ka institucionalizuar mbështetjen për Luginën e Preshevës me mbi 4 milionë euro në vijën e saj buxhetore. Gjithashtu, edhe Ministria e Kulturës së Shqipërisë, në koordinim me Ambasadën e Republikës së Shqipërisë në Beograd, ka nënshkruar memorandum bashkëpunimi me Këshillin Kombëtar Shqiptar për një sërë projektesh që lidhen drejtpërdrejt me kultivimin e vlerave kombëtare. Në të njëjtën kohë, më lejoni të bëj një thirrje të sinqertë për të gjithë ata që na dëgjojnë apo dhe që janë prezentë. Në çdo takim, në çdo tryezë dhe në çdo vendimmarrje, mbajeni në zemër Luginën e Preshevës dhe Sanxhakun. Bëhuni zëri i tyre kudo ku vendoset për të ardhmen e rajonit. Por duhet të jem i qartë. Ruajtja e identitetit nuk mund të zëvendësojë garantimin e të drejtave të njeriut. Prandaj, kërkojmë ndalimin e pasivizimit të adresave, njohje të diplomave, mbështetje të barabartë ekonomike dhe zbatim të marrëveshjeve. Sepse në fund, një qytetar pa adresë, një i ri pa të ardhme, një bujk pa mbështetje, shkollat shqipe pa libra dhe marrëveshjet pa zbatim, janë realitet që nuk mund të injorohen. Dhe për këtë arsye, nuk mund të ketë stabilitet të qëndrueshëm në Ballkan, përderisa shqiptarët e Luginës së Preshevës vazhdojnë të përballen me forma të theksuara të diskriminimit. Sepse stabiliteti ndërtohet mbi barazi dhe drejtësi. Sepse drejtësia nuk është luks politik, është kusht ekzistence. Dhe ajo fillon në momentin kur heshtja pushon të qenit opsion. Faleminderit.